diku ka gjysme shkurtit kanë qenë në familjen Jasharaj. Po ju të them se kjo ka rëndësi ajo çka do i paraprin kësaj reviste, edhe punës, edhe më të përkushtuar. Në bisedë e sipër me Bacën Shaban, do të na tregoj përveç tjerash, do thotë, ne nuk kem ka shkojmë për të shtëpi sonë. Kjo është atë dheu jënë, vendi jënë. Ne nuk mund t'i lejojmë vetit që se kishte individ të cilit i këshilonin, që ju strehoni fëmijët dikun, largoni fëmijët edhe gratë dhe ju pastaj buni që të doni. Por ai me tha, ne nuk mund t'i lejojmë gratë dhe fëmijët që të bjerë në ndorë të serve dhe të bojnë ata që ka donë. Nuk kem ka shkojnë për të shtëpi sonë. Po ju tregoj edhe një rast që është mirë ta kenë parasysh shikuesit. Më kishte rastësisht me një rast tjetër, do thotë. Një profesor i universitetit të thotë, kusht jep drejta ti t'i flejoj fëmijët edhe gratë. Isha përgjigjë me këtë përgjigje të Bacës Shaban. Nuk lejojmë që me fëmijët tanë dhe me gratë tona të luajnë policia kriminale sërbe. Prej ati momentit, unë e kom pas rast edhe me 10 mars të jemen prekaz. Dhe, qka mund të bënd të një shkollë, krye qyteta se këtu? Ju thashe edhe njëherë, ata në xhans ishin të mrekulluar se ne e kishim edhe një fat tjetër. Fal, ish drejtoreshës së gjimnazit zymryt të limanit dhe përkushtimi të arsimtarve, kur u tërhosin xhansit sërbe dhe malazes, se ju dini në vitet 90 ata në ndanë shkollat. Me qenë se s'kishin numërt mjaftusht në të zënësit, ata shkuar në gjimnazin tani Sami Frashëri. Godina e Gjevdedodas se mbetë zbrast. Dhe falë guximit kësaj drejtoreshe, edhe kolektivit, ne u këthyëm dhe kemi punuar sa do kudonë në ato kushte. Dhe përveç kësaj, do thot, aty vërtet, përshka këdhe të këtyre kanë qenë zënësit matë mirë të Prishtinës. Qka bënë zënësit? Njure, si arritët ju që të punoni, ose si arritët kontriboni në frymëna dhe dashurisë në këto rrethana, pra ku institucionë shkollore le që nuk lejoshin të punoni, për dhe kishtë presion të vazhushëm për i forca sërbe? Ju them drejtën, puna ka qenë, ju thashe dhe njerë, jo vetëm e punëtorve të arsimit. Unë i falenderoj gjitha të gjeneratave të vitët në rrëdheta, që edhe tani befasohem me përkushtimin e tyre. Ne vazhdojmë në traditën e shkollës Shqipe, atë identitet kombëtar, karakterin kombëtar që u dëshmue, do thotë, mbi zotëruës ndaj politikës kriminele të Beogradit. Dhe ishte mrekulli, sidomos në vitet 98, kur në zonësit vishin e më thonin, drejtor, unë e duhet shkojnë luft, duke njoft mirë rrethonat, se ushtria qilimtare kishte nevoj mate për arëmatim, dhe se ishte porosia atyne dhe bacet të adem që ne duhet kontribuojme në qytetë mrena dhe aty do e jepnim kontributin, do thot një pjesë madhe i kom dalë të më shkojmë. Ishte një fati i joni, që gazetari i luftës, vetëm të regoj për të gazetari. Lutëm, sepse kohen e kem pak uvizuar dhe duhet të ndëlidhe me revistë. Gazetari i luftës, Nuhi Bytyqi, aj shkon të vazhdimisht në zonat luftës. Djali i ti, Arjaniti, ishte në shkollë aty, dhe e kishte lutë babin e vetë të mërë me veti atje. Dhe kur ishte këthyaj, do thot ishte mrekullue nga gatishmeria atyre. Kështu kishte veprua edhe profesori historisë Said Berisha dhe djali i ti Kushtrimi. Pastaj ishte vështirë të ndalështi në xhansit të mos shkojnë atje. Unë besoj që kamera mundet këtu të fiksoj, do thot vetëm ballinën e gjimnazistit të bëtohet në vitin 98, në ballin, emblema e UÇK-së, ja ku është. Edhe kjo është një guxim që është bërë në natë për... Në balin, do thotë, dhe të shpëndohet në qytet, të botohet edhe...